këtu, jo latinkat, jo këto, jo këto. Jo, zemra, me shqiptare nuk ka. Gjiban, cili ka qenë ai moment ma sfidus që ki pas gjatë karrierës edhe qysh e ki kalu? Momenti ma sfidus që kam pas gjatë karrierës, duke pas parasysh që pjesë e karrierës time nuk është vetëm skena e muzikës, po edhe pjesëmarrja në Big, po më duhet me thënë që ka qenë një moment në Big Brother, edhe ka qenë momenti kur te prime-i i parë, pat ndodhë një situatë te dushi, mes meje edhe një ish banore tjetër, edhe shumë i sikletshëm, po dashke do më thënë, ajo vajza ishte lëndu me drejt shumë, Valbona, cilën e përshëndesim. Do të thonë femër ka qenë. Po, vajzë, edhe unë e bona një gjest aty ke dushi, të dash pak me provoku me nës pak lojën, e, goca ishte lëndu, ishte ofendu, edhe qaj ka qenë momenti më i sikletshëm që ka pas në herë në karrierë time. Biles sa që i kërkova falje, thash unë po du me e lanë, thash. A ke ngacmu me dora fizikisht? Jo, pse me fjalë? Me fjalë e me shikime. A e ka ditë ku ka hi, Big Brother? Ja, mirë, okej. A kupton po që ka Jo, prekë edhe ti. ene unë kam menu fiks sikur po menon ti. Qështu menova në unë, thash, vëlla, formati i tillë, ama duhet me, domethënë duhet ta kisha menu që vajzat a disi sensitive janë qenie emocionale, nuk janë si ne meshkuj që shkojmë me logjikë, këto me emocione, po të lëndohen, po të ofendohen, s'ka djalë nane që merret me to, ma thonë. E vërtet, e vërtet. Që kjo pas ka qenë? Okej. A i kena dhe do pyetje me kështu me spec? Se kjo e ka një spec në dorë. Ha? A m'ja bua? Po, qysh më s'mja bo Gjibani ku ka i hapër. Unë e kom shumë këtu. So i ki bre? Ran, po So si pi lexoj. jep, unë për 20 euro. Jo, të kom. Por zotin. Po, vallahi. Me numër, cili numër? Zgjedhë pinishi Pinishi dhe dhe një numër. që ku thot. Shtata, kam lind, po kam lind, Se na ka metë shkjo kam lind shtatë? 7, 7, 81-shit, 7, korrik, kam lind, tash mos me zgjidhun shtatën, s'ka Që se bashkë si. të këqyri me shtatë, cila studio për lajmëron, se na këtu i kemi disa studio. Shtatë, që, ha? Allo. Cilë të një jo? Që du kapë me neva, nonën peve o qifsha. Se fërë zhurën për bëni. 700. Zgatë një me rreze, ta unë kësha një teze. A i keni Shqipëri këto? Na kanë ngel neve kur kemi qenë të ri, për shembull. Kur ka thonë dikush çka, ha mo të nga. A i kanë edhe në Shqipëri kena pas, do qëtu e kena pas. I kanë, por shi qa bëhet, unë kam hik i vogël, kam hik 12 vjeç, edhe bile kishin edhe këta që ngacmoshin me të fol të shan nanën njëri tjetrit. Unë as nuk e kam shan nanën njeriu, as nuk e kam lejue. Po, Se mu, unë s'kam mujt, domethënë se di, nuk më rrin mirë ma, si gjë. ama dorën ma pip shpordën. Po, Çfarë fjale këto me Sa da, kju. Grema gishtin? Jo, qëtu s'ka. Jo. Shkoj me E, shtatëshin. këto morët e duja. Edhe James Bond. Ama vetëm diçka, 007. ka dal fjala sikur çado numri që të zgjedhi mysafiri i ftumit ti të njëjtën pyetje bën.